Oh, Sefer! Sefer al! Ki bu ne bre? Stike dreç karikën? A, unë të desa? Ti bre qyshe qyshe paske regulluar karikën! Paj nuk ka baskia në magazin. Seve nuk ka baskia në magazin? E qytet s'koa? Paj, ndoshta baskia gjinat, po... Furnizusi nuk ka pare. Qysh bre s'ka pare? Paj s'ka pare se shikusit nuk po paguin me regull. Po? E besa... Edhe ju do lajme bajate, të shu? Si, po dalme në mësu, ne veç far lajme me dhona, ha? Qërër, me qenë unë drejtore këtu, as 5 dakika nuk ishën e di punë këtu. E në vend se të adresis ka rikën, ti shkon ljam, banë fjallin këtu. E, mare shak, për drejtore, nuk e shansa. Pse? Pse, ha? Po ju pak kini shkuat ma shumë se o. Hajde, hajde, boj, boj, hajde. Kjo, bo me shkuat, njeve ta kemi shkuat. Sebre shokshtu? Sebre? Pa, dini që jemi ndali këtë shikus për nashohin? Pa, nuk e këtë ndërprej programina? Ku për neve? Pa, ndërprejme me as të asterë, as sust, as dreqë së punan marë. Mere, mere shpiti vjetër! Oni marë shtu se marë, marë. Dhe shkruje, me ne kemi pengesa dhe qitë e praka mirës. Mere shpiti, shkruje. Pa, hera parë që s'po punojna? Ku? Mirë, qëtë shpejtë. Ashtë. E shikues të nderuar, mirë mbrëma. Sot ishte ditë e ftoftë, ditë e vërtet dimrore. Temperatura zbriti disa shkallë në zero dhe ngriu që ka patë. Si si e kaluan qytetarët e kryeqendrës sonë këtë ditë të ftoftë, kemi historien e gazetarit tonë, Sherifit. Hasan, dhe zidritat. Alberta, po shtënë tonë? Mirë dita. Ju lutëm në prezentoheni. Unë e jam Danush Tula. Shoku Danush, që keni duke bërë? E, që ka bëboj? Punë e termokosit. Mas pari, radiatorët banese si me jau kom e kujt, e tash për ju qësë antifriz. E, pse antifriz? Pa që është më zmiqit antifriz, bre vlo. Kjo është i hekurt. E hekurt kur ngri jet, a i pelcet e besat mërdi i krejt. Shoku i tu antifriz. Mirë, falim derës, ditën e mire. Alberta, shkojmë. Hasan, shkimi drita të blejmë të antifrizet dhe na. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Action 5. Po, ku më pështjelua mëre? Që. O, Sadik! Sadiko! Allah, hile. E ka po redaktori që teksa nuk e ka po. Se pëm vetë? Ty, be, mos ja ka fu dikush kështu ndërdorë, se me po redaktori nuk i shangë që tekste. Po, për çka bërën fjallë? Shka di unë, bre, që këtu përshkruun? Për do rrugë, bre, vla, jo pas ka ndrur emrin për do ankesa. Po, lezoj edhe jo, e jo t'ja është për ti lezuar ato që ta afroan. A, lezoj te, unë s'du mi lezu. Dihera ku mungër. Ty tu ka është, tu është dhënë lajmi. E beli vala unë e s'pe lezoj. Se dyher jam diferencu edhe njem mu diferencu s'tu. E, asu s'pe lezoj. A po shkona? Mas vjet. Shikus ndërruar, në fani edhe për këtë ndërprejre të shkurt që e patëm. Sadik! O, Sadik! A për si të lopin para kamerës? Pre që bum horë me tupanë!